Shkem një lidhje direkte me kolegun Eni Ferhati, i cili do të na jap detaje sa i takon një kërkese që i është bërë drejtuesve të policisë. Eni, të përshëndes, më thuaj çfarë ka ndodhur? Përshëndetje, Sidorela. Në fakt, pas zhvillimeve të fundit ku në aplikacionin Sky ECC, pra biseda të enkriptuara ku kanë rezultuar të përfshirë punonjës policie, por edhe zyrtar të agjensive lizbatuese, do të kemi një zhvillim të ri në këtë aspekt, duke patur parasysh që ka informacione që mund të jenë përfshirë edhe zyrtarët e tjerë të policisë, krahas atyre që janë evidentuar nga ana e prokurorisë së posaçme deri në këto momente. Sipas informacioneve, bëhet me dije se me kërkesë dhe vendim të agjensisë mbikëqyrjes policore pas drejtimit të ri të marrë në këtë institucion nga Florian Sulejmani, po punohet dhe po hartohet një deklaratë e cila do të dorëzohet drejtuesve të policisë së shtetit, e kryesisht aty në rang drejtues të lartë, drejtues e deri në funksionin e drejtuesve të nivelit të mesëm, pra gradave kryekomisar e sipër, të cilët në këtë formular duhet të deklarojnë nëse kanë patur në përdorim ose jo telefona të enkriptuar, qoftë në aplikacionin Sky ECC apo qoftë në aplikacionin tjetër Encro. Kjo deklaratë notariale, për cilën Agjencia e Mbikëqyrjes Policore është duke punuar për të hartuar draftin konkret, por dhe ndryshimet ligjore që mund të nevojiten, do t'i vihet në dispozicion drejtuesve të policisë, besohet brenda muajit dhjetor, dhe këtat fundit, pasi të plotësojnë këtë deklarim, pra këtë formular, nëse kanë patur në përdorim telefonat të enkriptuar, duhet të mbajnë më pas edhe përgjegjësi ligjore në rast se do të zbulohet që këta drejtues policie kanë patur telefonat të tillë, automatikisht në rast se ata kanë shënuar apo kanë plotësuar formularin se nuk kanë qenë të tillë, por rezulton e kundërta, automatikisht kjo do të përbëjë një shkelje për përjashtimin e tyre nga detyra dhe aq më tepër në rast se do dalin edhe në veting, pasi procesi i vetingut në polici pritet të filloj tashmë me gradat e larta pas ndryshimeve ligjore që u bën dhe automatikisht do të bëj edhe do të përbëj shkelje për shkarkimin e tyre nga drejtori i përgjithshëm i policisë detyra. Në fakt, kjo iniciativë është bërë me dije dhe po punohet për hartimin e draftit nga drejtori i ri Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore, Florian Sulejmani, i cili e mori këtë detyrë pas shkarkimit, më falni, pas dorëheqjes nga kjo detyrë e Ardi Veliut, i cili e mbajti këtë detyrë për një periudhë më shumë se një vjeçare. Duhet kemi parasysh, Sidorela, që informacionet flasin se aplikacionet e enkriptuara Sky ECC apo Encro, sidomos kjo e para për cilën prokuroria e posaçme SPAK ka administruar qindra fashikuj gjyqësor nga autoritetet gjyqësore franceze, ka dyshime, por edhe nga evidencat të pak të nderi në dy operacione që janë zhvilluar lidhur me bisedat e enkriptuara në aplikacionin Sky, ku kanë rezultuar punonjës policie aktiv, ish punonjës policie në nivellet të ndryshme dhe struktura të ndryshme, të cilët kanë bashkunuar me individ të ndryshëm të botës së krimit, apo në fakt në disa momente në këto dosje rezulton që janë rreshtuar edhe si pjesë e grupit kriminal, duke patur parasysh këto të dhëna shqetësuese deri në këtë fazë, është parë e arsyeshme që të merret kjo iniciativë për të parë në rast se sa e përhapur ka qenë pikërisht përdorimi i telefonave të tillë, për cilët ishin telefona me pagesë dhe i kemi sqaruar që ishin telefona të cilët prezumoheshin se ruanin sekretin e këtyre komunikimeve. Por tashmë që serveri u bllokua nga autoritetet franceze, ka filluar që zbardhen edhe episodet dhe ngjarjet kriminale ku me sa duket janë përfshirë dhe shumë punonjës policie. Faleminderit Eni shumë për informacionin. Do të shohim në vim se cilët do të jenë ata që do të rrëfejnë vet apo do të zbulohen nga vetingu pastaj. Shumë faleminderit.